Dalja nga shtrati e lumit ishëm ka shkaktuar problemet të mëdha për fshatrat e Fushë-Krujës. Niveli ujt është rritur në fshatin Murqin dhe po ashtu edhe si përfaqa e përmbytur, pasi me 10 hektar ndodhe në nu, që po ashtu ka hyrë edhe në disa banesa. Probleme ka patur edhe në fshatin Malkuç e Bilaj, ku rezikohen disa banesa. Në fshatin Biz të njësisë ishëm, rruga e fshatit ka pësuar rëshqitje. Me 10 hektar tokë ndodhe në ujë edhe në fshatin Dervent të Fushë-Krujës. Sasia e madhe e rreshjeve dhe mospastrimi i kanaleve kulluese sjell situatën e përsëritur të përmbytjeve në këtë zonë. Rreshjet e shirave shkaktuan probleme edhe në zonën e Pukës. Situata më problematike paraqitet në segmentin nacional Kryqëzim Hadroj, Gjegjan Mirdit, ku ka patur rëshqitje të tokës. Disa nga akset rrugore nacionale u bllokuan, ndërkohë që rëshqitja e tokave mbetet një tjetër problem që rrezikon disa fshatra. Lumi fan, i cili është i mbushur, po shkakton gryerjen e disa tokave bujqësore në njësinë administrative të Gjegjanit. Situata në qytetin e Lezhës është stabilizuar, intensiteti i rreshjeve të shiut ka qenë më i ulët dhe me ndërprerje të gjata, çka ka sjellë rikthimin në shtratin e tij të lumit Drin. Sipas raporteve të para, nuk ka shtim të sipërfaqeve me ujë. Vijojnë të mbeten rrezik shembjet e dherave. Çatia e një pallati 3-4 në lagjen Beslidhja të qytetit të Lezhës është dëmtuar nga moti i keq. Uji i shiut ka depërtuar brenda apartamenteve. Në fshatin Kashnjet ka rrëshqitur rruga që e lidh atë me qytetin e Lezhës, duke izoluar njësinë administrative Ungrenj. Janë disa fshatra me një numër të konsiderueshëm banorësh, të cilët kanë të vetme rrugë lidhse me qytetin. Në Gramsh, rreshjet e shiut kanë shkaktuar rëshqitje dherash në aksin rrugor Gramsh-Korç, në vendin e quajtur Përroi Thell, pranë fshatit Bërsnik. Për pasoj kanë mbetur të bllokuar disa mjete, ndërsa policia po punon për hapjen e qarkullimit. Mungesa e rreshjeve gjatë orëve të natës ka sjellë edhe një rënje të konsiderueshme të prurjeve përgjatë lumit Vjosë. Për sa i përket zonës së Fierit, janë evidentuar sipërfaqe të vogla toke, të cilat rezultojnë me ujëra sipërfaqësor, e ndërsa mësohet se niveli i prurjeve ka rënë në mënyrë të konsiderueshme. Situata paraqitet e qetë dhe jashtë çdo rreziku.